Jemi rikthyer prapë video në Minecraft. Kjo, ndoshta kjo video do t'ju pëlqej shumë. E kemi mbaruar një shtëpi shumë të mirë. Vetëm tani do ta shikoni. Ndoshta shtëpia nuk ju pëlqen, do të shashtu shumë. Kështu po do të pëlqej. Ja shuh, tani do ta shihni se çfarë shtëpie po e mirë. Tani do ta bëjmë tashim. Kjo është shtëpia me më falni se të shtëpiave nuk ju nuk ka emër. Dhe vetëm na shikoni. Oh. Shuk, do shta ju pëlqen kje video. Mund të nga gjeni tjenë zogejoni. Dhe të më hinë shkune dhe e gjeni. Ndoshta po ndihet ndo një zhurëm, por ndoshta video nuk prishet. Video ndoshta do t'ju pëlqej.
Ja shuk tani ka përfunduar e gjithë, për shikoni vetëm këtu na kam mbetur. Tani bëhet vendosja e dyereve. Ja shuk për shikoni gjithçka është duke shkuar në rregull. Ja shuk, gjithçka është duke shkuar në dënim. Shemi. Shuk, ja, këtu është përfundimi. Ndo është apje për qenë e këmbë një bazen. Ndo është aju për qenë shumë. Mrenda, këtu i kam vendosur kur rinjë një shpërret dhe. Ja është një bazen, ndo është aju për qenë. Këtu është tajas t'i gjuhen. Shuk vetëm. Tani do të e përfundoj dhe pak. Ja, shuk, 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 ja, shu
като бъдем небазанта в уголь. Nuk ndoshta pjo për vetëm dhe diçka nga kam vetur që jo sen shuk miru boshin në tjetër shemi.